Thënie nga William Shakespeare. William Shakespeare ishte dramaturg dhe poet. Konsiderohet shkrimtari më i rëndësishëm i cili ka shkruar në gjuhën angleze, si dhe dramaturgu më i shquar i kulturës perëndimore. Citojmë disa prej thënieve të tij. Asgjë nuk mund të dalë keq kur ndjesia e detyrës dhe thjeshtësia e shpirtit bëhen bashkë për ta mundësuar. Të dashuruarit, ashtu si të çmendurit, e kanë trurin gjithnjë në vlim. Një shpirt i fisëm, kur sheh zellin e një fillestari të rreket më kot, gjykon qëllimin e jo rezultatin. Dashuria është padjallëzia e një gjuhe të sajuar, që dhe pa folur di të thotë shumë. Nuk mjafton të flasësh, duhet edhe të dish se ç'flet. Kënaqësia e një shakaje është në veshin e atyre që e dëgjojnë dhe jo në gjuhën e atyre që e thonë. Edhe po të jesh i dëlirë si akulli dhe i pastër si bora, prapëseprapë nuk u shpëton dot shpifjeve. Nëse ari prin, të gjitha dyert hapur i gjen. Kur fatkeqësitë vijnë, nuk vijnë kurrë vetëm, por në batalione. Një grua nuk ka përgjigje vetëm nëse nuk ka gjuhë. Më mirë një qortim i vogël se një hidhërim i madh. Nuk ka errësirë tjetër përveç injorancës. Gruaja e lehtë e bën burrin e rëndë. Jeta mund të zgjatet përmes mjekësisë, por edhe mjekun do ta marrë vdekja. Ata që nuk dinë të qeverisin, le të binden. Të gjithëve u dhimbset jeta, por njeriu i mirë e çmon nderin më shumë se jetën. Mëshira është virtyti i ligjit që vetëm tiranët e përdorin mizorisht. Sa të rroni flisni të vërtetën dhe qirjani maskën djallit. Nuk ekziston ves aq i thjeshtë që të mos marrë ndonjë paraqitje virtyti në cilësitë e tij të jashtme. Thuaj yjet s'janë zjarr, thuaj dielli u shua, Thuaj jeta është varr, por mos thuaj se s'të dua.